Del babaden, po vëllër tonë një të fornë në për gjami, në për asi, po këto mjekrat që në mësu i kohët. Ta thamë publikisht, po ndoshta ata ma parë, i kanë pasë, po nësi në mësu i kohët, që ka vendi tash, do të më në shkrylle, që ka vendi. Çështja e mjekrave, mjekra e din gjithë ne, apo, që mjekra është prej fesë. Mirë po, a do të thotë që ti nuk ki mjekër si e musliman? Se temi në thonë. Kjo është ekstremizëm e thonë, ti e musliman, por nuk e ki kry një urdhët pejgamberit a.s. Që pejgamberi a.s. ka thonë, lëshoni mjekrat shkurtojnë ustaqe. Jo bi rrugë me shkurtojnë. Një urdhët pejgamberit a.s. mua të dërgumit tonë, po ja qojnë në vetë. Kaq. Nëse në një mbos, si shtash, futën në internet, vetëm shkruaj për xhamarët e vjetë. Krejt kemi pas me ato sarëkët që i kanë pas edhe mjekrat. Bile kanë pas edhe si gjybe, gratë, gjyshka tona kanë qenë me peqja, po? Që tek ne ka pas kjo pas, ka qenë tek. Bile dashmat, për para që i kanë bu, kur kanë shku, gratja kanë qitë një shamit ku, që kretë e kanë mbulu. E dene, sot e kësaj tina, po, sot i qenë. Në tjesht, ka pas kjo. Pse nga përdem mu tjetërsu nga kultura jo? Kjo është kultura jo. Nëse ne më bojmë fuqishëm kulturën e valloj kërkush të nga del për para neve që nërë si shqitarë. Edhe unë jam i bindshëm që shumë shpejt na qëtu kemi më po fuqi rajonale. Jam i bindshëm. Se është paralajmërim i fesë për neve muslimanëve që. Evropë, ta vllaznit e di që jetë në Evropë, a di se në të brënë islamin? Veç ata kanë me lexim nas lexojnë. E marrin lexim, e studiojnë, gjitha vit studiojnë, kur vjen te islami e pranisë. Na qëtu e kemi se dim atë mirësin që nga ka dhënë njëve Zotë i Madhërisht. Kohën ma herët, po flasë në kohën e komunizmit, apo kohën kur Rusia ka pas tek ne, më thonë, implikim, gjithë historia jonë, ma herët, ka qenë ndikum prej komunizmit edhe prej Rusisë. Vetëm me i bo armiq, ata të cilët nuk i kemi pasur. Por, tani po dalin çështje. Po studion, po lumton, po njerëz në fakultete, si studion, pi lumton, pi gjejnë arkivat e ndryshme, gjitha këto gjëra kada ka dalë do të ndryshojë çështja, do të ndryshojë këtë gjë për të mirë inshallah.